Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa ka hedhur kritika të ashpra ndaj prokurorisë së përgjithshme. I pyetur për akuzat e prokurorisë, Xhafa i thekson se segmentet e akuzës po përdoren politikisht, madje me rezerva. Xhafa i ka parë edhe dokumentet e paraqitura të prokurorisë duke i cilësuar materiale jo bindëse. Kryeprokurori i Shqipërisë Adriatik Lalla ka nënvizuar se krimi është shtrirë në të gjithë vendin, ndaj edhe gjithë secili duhet të mbajë përgjegjësinë e tij. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa i akuzoi prokurorin se po përdoret politikisht. Ai tha se nga sa e ka parë nga pikpamja ligjore deri më tani. Kjo që po ndodh me ish-ministrin Semir Tahiri është një precedent i rrezikshëm për drejtësinë dhe jetën parlamentare. Që do thotë sipas me që jemi në rastin kur segmente apo individ të prokurorisë por vetë përdoren politikisht në një çështje apo në një situatë të nxehtë politike. Flas për sa unë kam parë dhe përsa kam lexuar nga ato që janë bërë publik. Nëse prokuroria ka prova dhe çështje të tjera, le të presim. Deklaratat e Xhafait kanë sjellë përplasje me organin e akuzës. Kryetari, ish-kryetari tashmë i reformës së drejtësisë në vend, ministri i Brendshëm, nëse nuk është i qartë për ndryshimet ligjore, ndryshimet kushtetuese, po në procedurës penale që kanë ndodhur, besoj se është problematike e tij. Përplasja midis së Xhafait dhe Lallës ka patur dhe në situatën e kriminalitetit në vend. Mos ndodhi ajo që ndodhi në operacione pak ditëve në Vlo, ku përpara se prokurorit mendonte për të siguruar provën, për qyrur vendin e gjarjes, për bërë veprime procedurale, mendoj se si mund të vetë përdore politikisht për një çështje thellësisht hetimore. Situata është e tensionuar, kriminaliteti shpërndar në mënyrë galopan dhe gjithë territorin e vendit, u veçoja Vlorën, Lushnjën, Elbasanin. Detyra jonë është të hetojmë këto raste, të vijem para përgjegjësisë autorët, si dhe personat përgjegjës të cilët kanë detyrimin ligjor për hetimin e këtyre rasteve në policinë e shtetit, në çdo institucion tjetër shtetëror, që qoftë edhe me mosveprimet e tyre nuk kanë arritur të zbulojnë autorët e këtyre veprave penale të vendosur para përgjegjësisë tyre. Rama dhe presidenti Ilir Meta nuk kanë preferuar të bëjnë deklarata në lidhje me çështjen më të nxehtë të 24 orëve të fundit. Për akuzat ndaj Tahirit. Ditën e gabuar. 25 jetojnë në gjykatën shtetësore. Faleminderit.